Πάρα σε το φιλόιμο βίντεο του Ιουφτόια τα Μπονόσι να κανάλιν των Θεών Υπουργέτων δε το κλικόν εις υπουρζήλες προ το μάρνιο αυτή με τα βίντεο με τον άμα το ρέα. Φαλιμιντέρ. Το τοψόρς του κεγγρόν. Για τσίλα τη ανουσί με τμό το μοίρα και σκριν διάμινε τέπορτ. Βίτα τε φούντιτ να τρέει κανιστερ προδούκτες και οντιμόν να διέγενε ινδύρνα με το τρόπιτ. Δουκε ροζούαρ κοστού 10 κιλογράμματε τέπορτ. Πορ, shumë prej tyre kanë dhe përbërje kimike që mund të shkaktojë efekte anësore me kalimin e kohës. Prandaj, në vend që të harxhoni para më kot, ktheheni syt te të ushqyerit e shëndetshëm. Ushqimet e mposhtme, përveç se largojnë dhjamin e tepërt në trupin ton, janë edhe të shijshëm, të dëshirueshëm nga ne të gjithë. Konsumimi i tyre i përditshëm do të jap një rezultat befasues. 1. Avokado. Ajo është e pasur me yndyra të mira të cilat djegin dhjamin. Pikërisht këto yndyra djegin dhjamin, por në të njëjtën kohë shërbejnë si një burim i madh energjie për trupin ton. Avokadot përmbajnë gjithashtu edhe një sheqer i cili bën të mundur lirimin e insulinës dhe nxit absorbimin e kalciumit, dy funksione kryesore për humbjen e dhjamit. Gjithashtu, ajo është e pasur me antioksidant dhe vitamina për të cilat trupi jon ka shumë nevojë. Sipas një studimi, pjesëmarrësit që hëngrën vetëm gjysmën e një avokadoje në drek, u raportua se 40% prej tyre kishin humbur dëshirën për të ngrënë për orë të tëra. 2. Çaji jeshil. Ju mund të përshpejtoni metabolizmin tuaj duke pirë çaj jeshil. I pasur me ushqyes të shumtë dhe me një përmbajtje të ulët kafeine, çaji jeshil rrit funksionimin e trurit, uljen e dëshirës për ushqim dhe djegjen natyrale të yndyrës. Çaji jeshil është provuar gjithashtu se mund të ulë rrezikun e kancerit. 3. Qitro. Nutricionistët thonë se një dozë qitro çdo ditë zvoglon dëshirën për të ngrënë. Ai rekomandon përdorimin e lëngut të qitros për të mbajtur të qëndrueshëm nivelin e sheqerit në gjak, kompensuar insulinën dhe duke ulur dëshirën për të ngrënë. 4. Bishtajoret. Prania e bishtajoreve në dietën tonë është një detoks natural për trupin dhe djeg dhjamin e tepërt. Ato gjithashtu janë një burim i shkëlqyesh fibrash distike dhe kanë përfitime të shumta shëndetësore. Janë të pasura me vitamin A, vitamin B, vitamin C dhe vitamin E, si dhe përmbajnë minerale të fuqishme, si që është kalciumi, kaliumi dhe hekuri. Ato janë gjithashtu dhe një burim i madh i vitaminës B2 që ndihmon në rritjen e fuqisë tretjes. 5. Patatja e ëmbël. Ato janë një nga ushqimet më të mira natyrore antiinflamatore. Patatet e ëmbla janë të pasura me fibra dietike dhe kanë një përmbajtje të koncentruar të vitaminave dhe të mineraleve. Ato përmbajnë vitamin B6 dhe vitamin C, së bashku me beta-karoten si dhe manganin. Disa studime kanë arritur në përfundim se patatet e ëmbla nxisin hormonet për të tretur yndyrën e tepërt në trupin ton.